Bordi i Teatrit të Gjilanit sot ka zgjedhur bashkimin e Gjipin drejtor të ri të këtij institucioni. Kështu ka thënë udhëheqësi i sektorit të kulturës në Gjilan Kujtim Shahiqi, sipas të cilit Këshilli Drejtues i Teatrit në përbërje prej Sabedin Shahiqit kryetor me Ereme Berishës, Avni Behlulit, shpresat kurteshit e Trinka Hasanit Antor, sot përfundimisht ka zgjedhur drejtorin e ri të teatrit pas procedurave të parapara sipas konkursit. Shahiqi ka njoftuar se procesi i zgjedhjes së drejtorit të teatrit ka zgjatur disa muaj pasi konkursi është anuluar disa herë për siç është thënë çështje të procedurave ligjore, ndërsa ka shtuar se nga sot ky kapitull është përmbyllur. Kemi qenë në proces, do thot, për zgjedhjen e drejtorit të teatrit. Kjo ka zgjatur parafërsisht një 4 ose 5 muaj ose më tepër, për arsye se kemi pas shpallje rishpallje. Sot Këshilli Drejtues ka marrë vendim, domethënë sipas testeve me shkrimem dhe me goj, prej kandidatëve të cilët kanë qenë në bashkimin e Gjipi, Ekrem Erson Zymberi, më falni, Bekrim Korça dhe Ekrem Sopi, është përzgjedh. Në të vërtet ka arritur që të mbledh numrin e pikave më të mëdhaja, është bashkimin e Gjipi. Dhe do thotë është edhe disa procedura juridike, por de facto de jure bashkimin e Gjipi është prej sot dhe tutje drejtori teatrit të Gjilanit. Mandati i drejtorit të ri është 4 vjeçar, ka thënë Shahiqi, duke shtuar se drejtori sapo zgjedhur, i cili deri më tani ishte koordinator për kulturë në komunën e Gjilanit, do të kalojë në detyrën e re, ndërsa postin aktual është i detyruar ligjërisht ta braktisë. Bashkimi i Gjipi është koordinator i njësisë për kulturë, rini dhe sport, kështu që kur ta merr postin ai duhet, do thotë, posti i tij është post politik, kështu që pasi të vijë si drejtori i teatrit, atëherë do të jep, në vërtet i s'ka dona i mandat edhe zgjidhet tjetër kusht në vend. Pavarësisht sfidave të cilat e kanë përcjell një kohë të gjatë teatrin e Gjilanit, për drejtorin e ri duket të jetë më e lehtë se ta menaxhojë këtë institucion dhe stafin e përgjithësi, së paku për këtë vit pasi zgjedhja e tij ka ndodhur në kohën kur është miratuar pakoja financiare prej 23.000 eurosh nga kuvendi komunal, ndërsa së shpejti pritet miratimi shumës prej rreth 83.000 eurove sipas projektit të dorëzuar i cili dje ka kaluar në Komitetin për Politikë dhe Financa.